Pas vizitës e presidentit kinez në Beograd, pati mesazhe lavdëruese se si Serbia po zhvillon një politikë të pavarur në raport me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kina është një partner tradicional dhe besnik me regjimin e presidentit rus Vladimir Putin, jo vetëm në lidhje me luftën në Ukrainë, por dhe me të gjitha konfliktet dhe luftat e tjera në mbar botën, si dhe kundër Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Fakti që regjimi Aleksandar Vučićit po devion gjithnjë dhe më shumë nga rruga e shpallur europiane, si dhe se pas zgjedhjeve dhjetorit të vitit kaluar, presidenti serb u dënua nga pothuajse të gjithë liderët europian me akuzat se i vodhi ato, për refuzimin për të harmonizuar me politikën e jashtme europiane dhe për mos vendosjen e sankcioneve kundër Rusisë, si dhe në lidhje me zgjidhjen përfundimisht të çështjes Kosovës, tani shtrohet pyetja nëse Serbia ka hequr dorë përfundimisht nga integrimi në Bashkimin Evropian. Vite më parë, takimet me zyrtar të lartë nga Brukseli u cilësuan si të vështira dhe të dhimbshme, gjë që shkon paralelisht me narrativën se Bashkimi Evropian është ai që shantazhon dhe po bën presion ndaj Serbisë dhe se miqtë e sinqert janë diku në lindje. Kështu tha për median serbe Danas gazetarja Sofia Popović, e cila gjithashtu duke komentuar vizitën e presidentit kinez, shtoi se edhe më optimistët e kanë të vështirë të besojnë se Serbia sot e do vërtet Bashkimin Evropian. Teksa politika e zgjerimit është lart në agjendën e Bashkimit Evropian dhe ndërsa procesi dominohet nga çështjet politike, kjo qasje nuk është diçka që do të ndihmoj Serbin që të afrohet me Bashkimin Evropian, theksoj e intervistuara e Danas. Si pasaj, deri më tani, qeveria në Serbi ka pasur gjithmonë një argument të fort, se Bashkimi Evropian nuk do zgjerim dhe se progresi nga dalshëm nuk është faj i qeverisë serbe, por i Brukselit. Nëse administrata e re e Brukselit është vërtet konsistente në premtimet e fundit për të aktivizuar politikën e zgjerimit dhe për të pranuar shpejt disa vende si Mali i Zi, argumenti Aleksandar Vučićit bie në ujë. Pas më shumë se 10 vitesh retorik të vazhdueshme anti-europiane, burimi së cilës janë zyrtarët më të lartë shtetëror në Beograd, pikpyetja e madhe është nëse publiku do ta vinte nën përgjegjësi qeverinë aktuale serbe, pasi Serbia po mbetet në dhomën e pritjes, ndërsa vendet e tjera po hyjnë në Bashkimin Evropian, potencoi gazetarja serbe. Dhe ambasadori Bashkimit Evropian Emmanuel Gjifrë tha se me mesazhet e presidentit kinez Serbia e ka vënë veten në një rrugë ku nuk është e qartë nëse po heq dorë nga integrimet evropiane. Ai gjithashtu theksoi se Bashkimi Evropian është partneri më i madh tregtar me Serbinë, kurse Kina renditet në vendin e tretë. Bojana Selaković, koordinatore konventës kombëtare për Bashkimin Evropian, theksoi për Danas se ardhja e presidentit kinez në Beograd duhet parë si pjesë e gjithë turneut të tij Europian, qëllimi kryesor i cilit është përpjekja për të ndikuar në marrëdhëniet mes Evropës dhe Amerikës, duke thelluar dallimet në Bashkimin Evropian. Si pasaj, për shkak të qëndrimeve të ndryshme brenda vetë Bashkimit Evropian dhe për shkak të luftës aktuale për leadership thelbësor Evropian, reagimet e Bashkimit Evropian për këtë qëndrim të Serbisë aktualisht mungojnë, por ato kanë ardhur edhe nga pala amerikane. Mënyra se si aktorët perëndimor do ta trajtojnë këtë qëndrim të Serbisë në të ardhmen, do të përcaktojë dhe të ardhmen e integrimit Evropian të Serbisë, potencoi Bojana Selaković.